Iris Shabani, korespondentja e Euronews Albania, atje. Iris, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si është tregu i Elbasanit, gëlon tani në këtë fash orari, ka blerje? Nuk mund të them që glon në këtë fash orari, dikur kemi parë një fluks shumë të madh të qytetarëve të cilët dynden në rreth markatës së madhe, duke mos patur as vend ku të kalosh, por në këtë orë të mëngjesit shoh që janë shumë të pak qytetarët. Ndonëse pak më parë isha këtu edhe pas një bisede me tregtarët, thonë se ka patur një rritje të çmimit të frutave si mollës apo dardhës, të cilat nuk janë produkte të stinës, për shkak se edhe faktin që janë të importuara nga jashtë vendit. Për sa i përket më pas perimeve, gjatë këtij muaji ndryshe ka pasur një ulje të lehtë sipas tregtarëve, duke ndaluar pak tek, për shembull, tek qepa, e cila para një muaji ku kam bërë vetë një kronikë ka qenë nga 80 lek, është rritur u rrit në 150 lek, ndërkohë që nga tregtarët shohim sot që është rikthyer sërish në çmimin fillestar. Nëse flasim pastaj për domatën, kur thua, të lutem, kur thua tek çmimi fillestar, thua që është çmimi fillestar 80 lekshi, pra që po komentoj që ke raportuar në fillim? Mund të, po, çmimi fillestar 80 lekshi, jo më pak se 80 lekë, sepse ndonëse tregtarët thonë që çmimet janë të ulura, nëse flasim pastaj për pjesën e qytetarëve blerëse, të cilët shkojnë edhe blejnë, pyet e zonjë, vazhdon që të jetë në çmime të papërballueshme.